Rreth 10 kilometra larg qytetit të Ferizajt, i rrethuar me bjeshk dhe male, gjendet fshati Mirosal. Ky fshat prej shekuj shka jetuar me legjenda e mite. Historiku i tij është i vjetër po aq sa ai. Këtë mosomiri e dëshmojnë tri objektet e kultit këto, të njohura si teqe, ku dy prej tyre gati ka përpir koha, ndërsa njëri qëndron ende në këmbë. Teqja dy shekullore e familjes Bytyçi ende pret vizitor të rallë, qoftë për kureshtje apo ndonjë hall. Para panesh gjendet teqja e familjes Bytyçi, e cila është njëra ndër objektet e rëndësishme të trashëgimisë kulturore të treve së Ferizajt. Në këtë teqe është ndërtuar në gjysmën e dytë të shekullit të 19, do të thotë mbi 150 vjeçare, dhe ruan relikte dhe gjëra të rëndësishme për ritet që i kanë praktikuar sekti shehet, përkatësisht bektashiana dhe dervishlerat që janë kryesisht të përhapur në pjesën perëndimore të Kosovës. Por deri në para disa dekadave edhe këtu ka pas besimtar të këtij riti, ka pas shumë familje që deklarojnë që të pararësit e tyre kanë qenë besimtar të ritit shehet. Prandaj vlen të theksohet që ky objekt në krahasim me dy teqet e mëparshme që janë po ashtu në këtë fshat, ky objekt ka ruajtur fizionomin e vet, pamjen e thuajse origjinale, falë për kujdesit të familjes që është edhe pronare e kësaj toke ku gjendet ky objekt kulti. Për posë që kjo teqe është vizituar për t'i krye ritet fetare të besimit bektashian, besytni të shumta kanë qenë arsyet e tjera, të cilat janë bërshkak të vizitës. Këtu kanë besu, zakonisht për besimtarve, kanë qenë kryesisht gjinia femrore. Këto te që janë frekuentu zakonisht në periudhën e pranverës, dyja o para dhe dyja mbra po shingjergjit, kanë thonë kështu. Do të të jemi ka muaj e gjysma e muajt prellë dhe gjysma e muajt majt. Do të të është një periudhë, një më shumë se një muajshe, ku vizitorët kanë qenë në njërë sporadike, por edhe të organizuar. Pra, vlen të theksohet se këtu kryesisht kanë ardhë për qështjet fatit, për qështjet shëndetit, që mund njerëzit që kanë posë dikan nga familjat të sëmur, kanë ardhë për më lutë për shëndetin e ti, ose dikush ka ardhë për më lutë për fat, misil fat në jetë, po edhe pjesa tjetër e janë lutë edhe për fëmi. Kryesisht një femra që kanë posë probleme me moslindjen e fëmive, për me posë një fëmi, janë lutë që të kenë forme besitnies, forme lutë që të kenë fëmijët, por edhe anën tjetër kur për janë lutë edhe që edhe gjinia fëmijës, kryesisht sepse praktika e shekullit 19, fillimi i shekullit 20 kanë qenë bota shqiptare, ka qenë më e prirur të jetë botë patriarkale, prandaj edhe kërkesat për meshkuj, për gjoqe të forta janë kon praktikë e kohës. Qërpiqi e balta janë materialet me të cilat është ndërtuar kjo teqe, ndërsa drunjët e saj janë të punuar vetëm me sharrë dhe turjel, pa asë një gorsht. Kjo edhe ka bërë që t'i rezistoj kohës. Kohës i kanë rezistuar edhe disa artefakte, të cilat me zili ruajnë historinë ndër vite. Disa nga to, sot e kësaj dite, ruajnë formën e tyre. Tani i ndodhemi në pjesën e brendshme të teqës. Këtu kemi edhe pjesën nga veglat e rëndësishme ose artefaktët që jenë përdor
nga shehu ose përfaqësuesi i kësaj teqe dhe vlen të theksohet se këto janë lloje të ndryshme të disa armëve që janë përdorur në periudhën e sundimit osman. Këto i kemi disa armë poshien në format e lakura të tjerë që na tregojnë për një metodë e punës që ishte aplikuar në vendet e Orientit. Vlen të theksohet se edhe këto është një çekan që është praktik kryesisht që është përdorur edhe vazhdon ende të përdoret si eksponat i rëndësishëm i teqeve edhe i objekteve të besimit bektashian ose dervishlir apo më mirë thon të rritit synisht shit. Më pas kemi edhe elementet të ndryshme që janë haustrat që janë përdur kryesisht për ndëshemi, po ashtu në këtë teqe gjendet edhe një kuti apo ark që janë vendos për çdo person që ka kryer shërbesat fetare, janë vendos një shumë simbolike e parave për si një lloj shërbimi për mundësinë që ka ofruar për me kryer shërbesën fetare si formë besimit në të kaluarën. Këto kemi edhe gjurmë të qirinjve, vlen të theksohet se feja kjo riti shit lejon edhe elemente të paganizmit, por edhe prandaj përdoret është ndezë edhe një qiri si një simbol i lutjes i paqes e kështu me radhë. Kjo teqe e mirosale së legjendave është vënë në mbrojtje të përkohshme të Ministrisë së Kulturës.